derisa ka arsye logjike, gjithë kush ka me të arsyetu, të paktën ata që të dojnë, edhe gjithë kush ka me të mbështet, gjithmonë të u kthy te pika A, nëse njerëz që të dojnë, të njohin realisht kush je. Edhe gjithçka tjetër, do t'jetë në përveç të tyne dhe sytë të tyne vetëm një relative, kaluse. A kupton Arditin? S'munden disa veprime të momentit, që do me thonë nuk janë mendu mirë, nuk është, s'mundim na këtu ore minut munale dhe me analizu që ka jemi të bo. është absurde. Njëtën realje po jo këto. Edhe pse këtu është vendi realisht, se kemi kohën e dynjas, munal me menu, këtu kemi kohë. Të flasim sinqerisht. Me gjithate, simboles, është që u përkthehemi të arsyeja dhe arsyetimi. Arsye kemi, se tensioni dhe presioni e bën vetën. Koncentrimi sa prezent, aq ma tepër dekoncentrimi. Aty ku ka zhurma, ku ka shushurima, truni mundohet me perceptu dhe me u inkuadru në diçka që e merr si informacion për me analizu si të rëndësishme. Prandaj, kjo arsye arsyetohet. Dhe jo çdo gjë merret ashtu siç e menon ti. Për të do jetë tu për nga na ime që me bëhë gjitha gjëra, gjitha ngjyrat në maksimum edhe mos kap finalen. Mos haro që kjo është edhe punë fati. Këto nuk guzon me haru mbi gjitha, çka jepim këtu e tregojmë, kush ma pak, kush ma shumë, sa ka rëndësi edhe nuk ka atë shumë rëndësi, fati është ai i cili llogaritet definitiv. Se edhe fati është lloj loje. Jo çdo kush ka fat. Është tip loje. Edhe duhet me pranu edhe s'ka aty çka. Kjo ndodh gjithandej. Edhe në botën e muzikës është shumë e theksuar, është shumë prezente. Si në botë, si të na. Ti ke këngëtar që të shqynë mikrofon. Bajat të boj mikrofonin. Nëse flasim për kvalitet, për vlera. Ti ki këngëtar që nuk janë për shembull të famshëm, po që të shkatrojnë mikrofon. Po ja që fati nuk është nanën e disave. Dhe ka në e kundërt, opozita e asaj, e pozitës, është që kemi, që dy lidhje me kry nuk i kanë, po ja që kanë suksesin. Koha ka punu për ta. Që një shembull konkret, që ndodh, që është prezent, edhe që e dim, jemi të vetëdijshëm. Koha, më shumë... Edhe vetë jeta. Zakonisht edhe sukseset e shpejta i marrin dhe njerëz që i zgjedhin disa rrugë pak më të lehta në kuptimin e destinimit. Po. Dhe prandaj avrin të sukseset e shpejta të sistemit njerëzor. Jo apat gjatë, me gjithate prapë të suksesshëm. Edhe që vërtej në shtroj sfidave, ndoshta do i kenë gjërat vonë, ndoshta do i kenë asnjëherë, po pse e kanë të rëndë sfidën, shkaku se kanë disa parime në jetën e tyre. Po. Dhe vlerësohet në jetën tjetër. Shumë mirë the. Ja, ta mendosh sikur edhe gjithë jeta e njeriut, ja edhe Big Brother, ta mendosh sikur është gjithë jeta e njeriut. I drejti vun, dhe në fund, do marrë atë që meriton. Këtu ndoshta nuk e merr atë që meriton, se prap
çmimi jepet nga sistemi i njerëzve, nuk është se sistemi i njerëzve është vetë Zoti që di kush është e drejta e kush është e drejta e vërtet. E kupton si dua të them? Po. Edhe këtu i drejti vun, qëndron deri në fund. Ai që ka zgjedhur rrugën e lehtë shijon, po vlerësimin këtu që do e marrë, këtu është tani pikë pyetje. A do e marrë vlerësimin i drejti që ka vujt gjatë gjithë kohës, apo do marrë dhe po flas për vujtje reale, jo për vujtje skematike. Edhe këtu vim te përgjigja që edhe këto e kemi shumë konkrete, edhe e dim, sigurt, që shumica që kanë dalë për këtujt, edhe jo fitus, kanë përfitu shumë jashtë. Afat gjatë. Si di vallë. Shkoj si të shkoj. Kjo sakrificë këto, kjo sfidë këto, kjo ballafaqim këto, e ka përgjigjen vazhdimsinë realisht jashtë. Kjo është forma më e mirë e mundshme promovuese që ndihmon në avancimin e mëtejmë, edhe me rregull. Sa i përket showbizit, kuptohet. Është bërë bota që për ta kap një derë që e meriton se i plotson gjithë gjërat. Duhet patjetër ta zjasin gjojën dorën për të marrë një gjë në këmbim. Ndërkohë që të fituarit janë vetë të tjerët, pikërisht ajo dera që po hy unë ose ti, një potencial i fuqishëm që ka për të shndrit vendet ku dera ndodhet. Dhe prap ta kthejnë situatën sikur vetë potenciali është që po fiton realisht. Kurse situata është fituese për dy anët. Prandaj diti kam zgjedhur gjithmonë biznesin familjar, biznesin personal. Shumë mirë. Sigurt? Oferta kam pas plot sa dush, sisteme politike, sisteme shtetërore, biznese tjera. Gjithmonë kam bajt biznesin familjar e biznes personal. Nëse flasim për gjana afatgjate, kjo është varianta më e mirë. Edhe më e shëndetshme, me mendu dhe me vepru. Po ku të fullesh në sisteme lëpirësash, tradhtarësh, me thika mbas shpina, me keq përdorime, me keq shtrajtime. Jo. Nuk është me opcion dhomë sa psiqike, me detyrime indirekte, për të marrë atë që ti vetë meriton, duhet patjetër t'japësh gjëra nga vetja jote. Ajo nuk është në rregull. Nuk është lese, nuk është në rregull, ajo nuk duhet as diskutabile me qenë. Po shumica po e vujnë këtë gjë. Se normalisht jo çdo kush mund ketë biznes dhe jo çdo kush kanë familje biznesmen që punojë të gjaku vetë. Shumica po e vujnë për mend, shpirt jam. Po edhe shumica për mend. Po binë në grack, pa mendu, po joshen drejt lakmive, drejt gjanave, tu mendu... I du sa më shpejt. Tu mendu që ato kanë me zxatë. Dhe aty do me thonë fillon gabimi dhe problemi. Aty nise e ka rrëzu faqen e bardhë. Robi rëm për një faqe të bardhë. Ti hala pa fillu, ke dështu. Edhe në regull jemi. Që i bjen regull se mi heq, po në regull jemi me demek që ajo është. Ma ka thënë njërë fjallën dikush, robi rën për një faqe të bardhë. Tha Alba, bëj qartë bësh, lufto, pa mos harro, që kur do të bësh 60-70,
ta dish që i ke rrojt gjitha ta vite për një faqe të bardhë. Mbi gjitha. Mos e lej faqen anësh. Kur? Te a din që unë hala jetë me autoritetin e prindve, edhe ty e pas emrin edhe autoritetin personal. Disa dyrë që qelen për hirtë prindve. Po, edhe unë këtë peshe kam për vetën time dhe të fëmijët e mi. Ko më qonë? Unë këta vite mendoj edhe për fëmijët e mi kur do t'i kem. Sigurisht. Për çka keni me mendu, mona? Që fëmijët e mi të vinë në një jetë, në një stat më të lartë sa ajo që kam ardhur unë. Ajo Nga nuk gjitha diskutohet dhe aspektet. mrekullia vetë është që fëmijët e tu me jetu shumë më lehtë Dhe për më fuqishëm. statusit, standardit dhe do me thonë legacy që ti ke lënë për pasarësit tu. Dhe ata me marrë me vazhdu për para. Unë Në atë që duan ata. Lutem, unë hala, ka momente, disa dyrë shumë të mëdha jam qelen edhe për mu se ardit që, po ama, më qohën kom, se djali i kujtë jam. Edhe fëmija, kur e din se qarë trashëgimia i ka lënë prindi, S'moj me më për standard, për cilësi, edhe për çdo gjë tjetër, edhe fëmija e ka atë përgjegjësinë me e krenu prindin e vetë, me zhvillu edhe me qumë më lartë. Unë po të thëmë ty. Dhe kështu përmisohet edhe vetë gjenetika, Hala, edhe do vetë më jeta. të lutem, hala, jetoj me ata, unë, Astriti, edhe pse të dytë jemi shumë më të famshëm, prim fëmini, e të sukseshëm, me krejt mirat. Pa ama, kur vjen momenti që ato dyrë që po të thëmë që hapën shumë zarë, kur përmenden emnat e prindve të mi, më kom qonë. Mashallah, ka lezet. Këtë e mendoj edhe unë. Se nuk është thjesht puna kushtet financiare. Jo, Është kushta e mënyrës të jetuarit, qashtu. respekti që kete njerëzit, se këtu ja bëjnë, vetë kam lind, vetë do vdes, po Zoti në ka bërë për një arsye me njerëzit, dhe po, opinioni njerëzve ndikon në jetën tënde. Po. Se njerëzit në rast se kanë opinion të mirë për ty, gjithë duan të punojnë me ty. Po, Në rast se kanë opinion të keq për ty, askush nuk do të punojë po jam me ty. shel derën vetë vetës. Jam mbyll derën vetvetes, jam mbyll derën familjes, jam mbyll derën fëmijëve të mi. Edhe miru Se të pafshi. fëmijët e mi, kur t'jenë vegjël në përshkolla, në rast se unë jam një njeri i keq, ata në përshkolla kur ta dinë që fëmia kujt është direkte, e paragjykojnë se Po, sistemi po, është i po, tillë, nuk e çfarë bën. Jo veç E të drejta na. është, s'është e drejtë, po vetë është dëgjom. sistemi i tillë. Edhe në Amerikë, edhe ku të shkojsh në përbot e njëjta është. Gjithandej është Ti ashtu. eshe bindun që është e njëjta. Njerëzit gjithë funksionojnë njëjtë. Njësoj, vetëm dallojmë dijet në qka, mos t'i cekim se e dim. Njësoj është, besom që është njësoj. E njëjtë është. Kush ka punu me qelë dyrt vetës, lum aj. Kush ka punu me shel dyrt vetës, Mirë ai, e për mbar vete dhe për fëmijët e Po tij. jo, do gjana nuk ka ko njeri me i përmirësu. Sikur që e ceka para prakisht i kësha një bisedë. Te lavanderia folsha që ish Ludoja dhe Ygerta, edhe diskutoj ke për që këto gjana dhe normal ju detyrova me ndërhyje dhe pak me zhëru tezën, mi tregu që këtë flasim se qka do që nxerim na prej goje këtu e boj me vetë dijet plot, se me vetë dijet plot kemi ardhë. Dhe që e pas parasysh që këtu disa gabime njerëzore, se dijet që jemi njerëz dhe gabojmë, ta tregova arsyeja dhe arsyetimi, presioni, tensioni më thetë tash, ka gjana që i arsyetohen, që gjdo kujt realisht i ndodhin, ato që ju vinë natyrshëm e din që qashtu është. Po ama, shumë gjana që këtu kemi pa dhe kemi ndigju, me vetë dije super të plot dhe me dëshmi të momentit, qka dënë me kërku falje? Kuj dënë me kërku falje? Masi që e kom bo për shemull? Edhe kur e ke bë me dëshirë, Edhe me ku- qëllim, me paramendim. Me tendencë, që kjo fatkeqësia më e madhe që tendenca është një sen i cili theksor dhe del në pa. Është 2 herë më rëndë se sa kur të ndodh nga tensioni. Nuk mundesh me më shef. Pik. So shumë originale edhe në ato momente njeriu nuk e kontrollon vetveten, nuk e kontrollon mënyrën e të folurit, nuk e kontrollon sjelljen, edhe çka po pret me të besu ty, edhe sa e ultë është mu qua dhe me dalë me thonë,
nuk deshta, unë më falë. Qysh? Me vedjet plot mi bo sene, tu e ditë se ku A kja ishe bo ardhë. me vedjet plot Edhe me dalë me kërku falje për diçka që nuk duhet as me diskutu. Ata nuk e din peshën e fjales më falë. Më të lutem. Edhe nuk e din peshën e vlerësimit njerëzor. Prandaj unë them me shesin vetveten për çmim edhe për famë. Se mos ishte çmimi edhe për fama nuk do i kishin bërë kaq shumë sjelljet me tendencë. Unë po ta thot Arditi, jo që runa, që këtë Se ditë ndoshta jam. është mënyra se si luftojmë për jetën realisht, jetën për jashta. Atë se si luftojmë për jetën jashtë. Në rregull jemi, po nuk është kjo forma. Me dalë ma javë se tjetri, ose tjetri me dalë ma javë se ti, ja zhasim dorën. S'ka irnime, po me shkel mbi tjetrin, Me tendencë, me qëllim, me pa plan, me paramendim. asnjë arsye. Pa asnjë arsye. Kategori zhë. E të lutem, edhe këtu e përmbyllim. Ora ata shesin shpirtin për lekë dhe për famë. Shesin E shpirtin pa, sistemit. çka ndodhi në LA të famshmit, Apo, që fillun me u tall me... po, me zotin. A i boni, plehën i boni. Po, Pse s'mujtën minal? Ju shkun villat, mansions, luksoze, milionse, e keret, e Gjithashtu. sendet, e rafshme tokja o boni për një ditë. 24 orë e boni, shkru me hi. me kryusin s'matën. Para shtërot pyetja, ma da është kontinenti më i zhvilluar në botë edhe që ata kanë përgjigje për çdo situate, që janë përgatitur për Edhe çdo kanë masa situatë. mbrojtëse fjala. Pse nuk mujtën kallëzon ti mu me nalë qatë zjarë? As kush se ndalon do të kryusin. Është vetë kryusi që Se ditë bën aty lloj-lloj figura, lloj-lloj gishta, lloj-lloj sy, lloj-lloj sene, edhe i madhit thot apo, Urdhrauni, për bërë. që si sene keni fjallën apo, që tash unë ti marë, për një sekundë edhe ti e shetë ti marë. Edhe ishim Sa lehtë gënjen njerëzit nga dëshmitar, gjërat momentale, ishim nga dëshmitar çështjet të momentale. rastit asaj situate ku unë kur e kom pasi, sot më kujtohet apokalipt. Apokalipt, që ashtu duket, që mu ka duk si kur fundi botës. Që e bën shkrum për 24 orë, e rafshoj. Edhe jam e sigurt pale dhe sa herë tjera ndodh edhe nuk e bëjnë mediatike me qëllim që mos marrë fuqi populli dhe mos e krijojnë akoma më fuqishëm besimin në një krijues, në një Zot. Ajo ndodhi dhe krejt bota e pa, para syve të krejt botës ndodhi. Mirë. Se u bo shumë e madhe. Ajo ishte kataklizëm. Nëse kataklizma ka një formë, që ajo do t'ishte njëra nga Kataklizma. kategorinë e zjarreve. Për 24 orë, rafsh me tokë i boni. Le dalin, le të bojnë figura e gishta E bëjmë prapë, gjitha kthehen prapë. Prandaj, Zoti ishe krejt, Ja tani, nga Zoti mesi çdo gjë i 2027 takon të madhit Zot, gjithë çka krejt janë të Zotit. Na vetëm jemi figura të pozicionuara. Na jemi figura të pozicionuara Në sfida. në teste e sipër, në sfidat shumëta, ma të vështirat sigurisht janë sprova për të madhit Zot. Kur ta mendosh pse këta teste, pse këta sfida, për çfarë arsye? Ato e din Zoti. Përse? Na veç E gjitha mundemi me duket nga supozu. një ran- E që E realisht gjithë jeta nga një ran duket edhe një zbon me si fol. lojë. Pse? Ato e marrin vesh kur të kalojnë për tej. Kur na vjen dita, Se kemi bërë shumë gabime në formë tjetër, apo sepse jemi të duhurit për të kaluar diçka, për të kaluar në formë tjetër? ekziston. Edhe kjo mundësi, ekziston edhe ajo mundësi. Po njeri do të munal me pa, me tentu me bo bilansin, e këtyneve dhe atyneve, se nemi kur gjo përveç se një peshore. Se cili për neve është peshore. Se sa bajmë në një në supet janë peshore. Pse thojnë, qka do që do bartish mbi supe, i mbajmë mbi supe.
Pse nuk thojnë në kohë, mos e ndorë. Tani e dikush e forta? Supet janë peshorja, Po. peshore, e djalta dhe e majta, dhe në varet, ka cila anon. mirat dhe të këqijat. Qashtu, Zoti i ka vëndu regullat. Edhe thot, ja u lo ndur juve ka cila anë dhe qka do të gjedni. Tani e di qa mendoj unë? Në rast se neve sfidat na bën që të zhvillohemi më shumë, të rritemi më shumë në aftësit tona Po. dhe në zhbllokimin e aftësive tona të tjera që i kemi, a mos jetë kjo në fakt jeta thjesht sfida për të zhvilluar për jetën tjetër? Ka mundësi, pse jo? Pse do ta shohim në jetën sfidat e jetës keq? Po thjesht sfid, as e mirë as e keqe. Pse mos ndryshojmë pak mindsetin, konceptin se si i shohim gjërat. Po. Ne tani po vujmë shumë se ua, na ndodhi kjo, na ndodhi ajo. Pse mos e shohim shqyr që ndodhi kjo, se ndodh me qëllim që të zhvillohemi akoma më shumë. Sa më shumë që zhvillohemi, aq më shumë na shërben për jetën tjetër ndoshta. Sigurisht. Përderisa vetë brenda kësaj jete çdo sfidë na bën më të fortë, domethënë çdo vujtje, se unë vujtjen e quaj sfidë. Po, edhe është. Përderisa çdo vujtje na bën më të fortë, pra çdo sfidë na bën më të fortë, deri në fund të jetës ne kemi arrit një lloj fortësie, Sakt, psiqike, emocionale, shpirtërore, Sakt. zhbllokim shpirtëror. sakt. Atëherë, a mos vall vetë kjo jetë që ne i themi pse në formë pesimiste, në formë të çajtme, pse o Zot. Ndoshta pseja është e gëzueshme duke ditë që zhvillohemi, forcohemi dhe përgatitemi për jetën tjetër. Ashtu si brenda kësaj jete, ardhja këtu në Big Brother më sfidon, më zhvillon për të më përgatitur jashtë Big Brotherit për gjërat që më presin akoma më të larta, dhe gjërat e tjera më të larta kanë sfida të tjera që përgatisin për gjërat e tjera akoma më të larta, atëherë edhe vetë gjithë kjo jetë është thjesht një etapë, me shumë etapa brenda, po është një etapë që nga starti në zero deri në fund na ka krijuar më të fuqishëm dhe pika A është lindja, pika B është vdekja nga kjo jetë. Po, Nga pika A deri te pika B kemi kalu shumë mini detaje brenda dhe në pikën B kemi arrit jemi më të fuqishëm se pika A. Dhe na bën më të fortë për stadin tjetër, për jetën tjetër. Hera parë që po e mendoj kështu dhe që po e them. pse e qelem si tem. Edhe unë ndërlit shumë mirë. Po gjithmonë e kam bërë pyetjen pse pas njerëz kam arrit në këtë konkluzion. Është hera parë që po vri në këtë konkluzion. Edhe më pëlqej, përderisa nuk replikova, ndizova me vëmendje. Atëherë pse duhet i bëj stres vetes unë edhe mërzitje? Nuk është Por nevoja. se thjesht është sfidë për të forcuar më shumë. Po të lutem, Po mos ndoshta edhe mërzitja është pjesë e forcës për të zhvilluar, që po mos lejuar vetveten edhe ne të bëjmë të keqen që na bëjnë tjerët se kuptojmë se sa dëmtuese është për njeriu dhe për frymën e Zotit. Se unë në momentin që përjetoj të këqijat nuk dua atë keqet ja kthej tjetri, se them kur tjetri ma bëri nuk duhet bëhem edhe unë si ai të bëhem kaq e keqe. Përkundrazi do ta tekaloj, të forcohem dhe thjesht të di ta bllokoj. sigurisht. Dhe në kohë paralele të merrem me të mirat e mia me destinimin tim, nuk u zhvilluar në drejtime të tjera. Dhe kur më haro që herët apo vonë, shpërblimin ose dënimin, dihet kush e jep. Zoti. Qashtu. I ka. I ka do. A përse, qëfar bisede frytdhënëse, qëfar bisede e shkurt, po që fletë shumë. Unë për vete mora një përgjigje shumë të madhe. Po më vjen mirë që, Do më bëj reflektim. që ta ndërlidha edhe erdhëm deri te kjo pikë. Thank you, faleminderit. Edhe më vjen mirë edhe prezenca jote dhe biseda jote që kemi për Zotin.